Prezantimi i përdorimit të stacioneve të prognoz sinjalizimit ishte në fokus të një dite fushore të zhvilluar në Korçë, me pjesëmarrjen e fermerëve vendas, atyre nga Kosova, Presheva dhe Maqedonia e Veriut. Gjatë aktivitetit, fermerët u njohën nga afër me funksionimin e këtyre stacioneve, të cilat japin informacion të detajuar mbi kushtet klimatike, si lagështia dhe ndryshimet e temperaturave, duke paralajmëruar në kohë reale për rreziqet që mund të shfaqen në kultura të ndryshme bujqësore. Këtu në këtë parcelë është instaluar një sistem prognoz sinjalizimi, i cili ka 3 funksione. Funksioni i parë i jep të dhënat agroklimatike, nëpërmjet programeve parashikon 10 ditë përpara riskun e shfaqjes së sëmundjes dëmtuese, nëpërmjet sensorëve që ka, i jep të dhëna për lagështinë në tokë edhe për gjendjen e elementeve ushqimit në tokë. Sipas organizatorëve, përdorimi i kësaj teknologjie ka ndihmuar ndjeshëm fermerët në reduktimin e trajtimeve me pesticide. Stacionet e prognozës janë në funksion të një nga masave kryesore që fermerët mund të marrin për tu përshtatur që mos u mbasin prodhimin. Duke qenë projekt rajonal, pra këtë eksperiencë mirë që neve po marrim në Shqipëri, sidomos në zonën e Korçës, duam që ta replikojmë edhe në vende të tjera. Pra, si thua, kjo është një projekt, një inovacion që është i mbështetur nga qeveritë e Gjermanisë edhe qeveria e Zvicrës. Fermerët pjesëmarrës vlerësuan këtë iniciativë duke theksuar se informacioni i saktë dhe në kohë reale ndikon drejt për drejt në rritjen e rendimentit dhe uljen e kostove të prodhimit. Me stacionin për shembull ne mund të kursejmë rreth 4-5 trajtime. Kostet janë shumë të larta, 4-5 trajtime për ne shkojnë rreth 300.000 lekë të reja ose 3 milion lekë vjetër. Aktivitetet të tilla synojnë të rrisin ndërgjegjësimin për përdorimin e teknologjive moderne në bujqësi dhe të forcojnë bashkëpunimin rajonal mes fermerëve në funksion të një zhvillimi më të qëndrueshëm të sektorit.